Katër vendet e Bashkimit Evropian japin mbështetje të plotë për hapjen e bisedimeve me Shqipërinë. Ministrat e jashtëm të Hungarisë, Polonisë, Çekisë dhe Slovakisë, që janë edhe anëtarë të grupit të Visegradit, kanë dhënë këtë mbështetje gjatë konferencës vjetore ku i pranishëm ishte edhe ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati. Ministri garantoi se reforma në drejtësi është etapa e fundit e çeljes së negociatave. Sa na përket ne si Shqipëri, bijem dakord me deklaratën e përbashkët vendeve të Visegradit sot këtu për fillimin një orë më parë të procesit të bisedimeve për anëtarësinë në Bashkimin Evropian, duke pasur parasysh në vëmendje angazhimin ton të plot për zbatimin e reformës në drejtësi, e cila është një reformë shumë ambicioze, ndoshta më ambiciozja në rajon. Po ashtu Bushati kërkoi vijimin e agjendës së zgjerimit të Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit perëndimor. Gjatë këtyre viteve, sidomos 2-3 vitet e fundit, kur Evropa është përballur me disa kriza, të cilat kanë cënuar sigurinë dhe arkitekturën e ndërtuar të sigurisë ndër dekada më shumë mund, Ballkani Perëndimor e dëshmoi veten qartë që ishte kontributor dhe jo më konsumator i sigurisë dhe besoj se tashmë është momenti ku ne nga faza e stabilizimit dhe nga faza e kontributit për sigurinë të kalojmë drejt politikave zhvillimore që zbusin hendekun ekzistues mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe pjesës tjetër të Bashkimit Evropian. Takimi ministrave u zhvillua në Budapest në kuadrin e presidencës hungareze të grupit Visegradit.